Olca Muhamedi flet për lidhjen e përfolur të Donaldit dhe Borës. Ajo është shumë e kujdesshme. Autoria e programit, Olca Muhamedi, ka qenë ftuar së fundmi në programin Wake Up, ku ndër të tjera është ndalur dhe tek lidhja që po përflitet. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ka i shumë e Bora Zemani dhe Donald Veshaj. Olca theksoj se Bora është shumë e kujdesshme dhe mjaft e kuruar. Gjithashtu Olca tha se Bora nuk e ka përdorur historinë e saj për fan. Madje ajo nuk ka folur as pak. Është shumë e kujdesshme e kuruar. Ndoshta të tjerë do i kishin përdorur më shumë. Ajo nuk ka as shumë reklama, kur përflitet për ty duhet flasësh. Bora këtë as nuk e ka bërë, ka theksuar autoria. Në studio, gazetaria Jonida foli gjithashtu për marrëdhënien e dyshes. Ajo tha se gjithë kjo situatë është në favor të Borës dhe Donaldit. E gjithë situata është në favor të tyre, se edhe pse njerëzit po flasin, ata nuk e kanë konfirmuar lidhjen e tyre. Unë jam pro të bërit të marketing edhe nëse je çift. U ka më mirë se sa të bësh projekte me partnerin tënd. Por jo të gjithë e bëjnë këtë gjë, ka thënë gazetaria.